shkori kë këshili ministrave ka vendosur dhënjën me koncesion të shërbimit për dhënjën e shtetësis. Qëfar të qëndrimi ka partia e liris në lidhje me këto vendim? Po, për këtë qështje do t'ja jepja mundësinë zotit Nesho që t'u japi një përgjigje. Një falënderit. Partia e liris e shikon këtë veprim në një kohë ku qeveria, duke mos patur një vizion për zhvillimin e vendit, për thithjen e investimeve të huaja, kërkon që të aplikojë në Shqipëri një skem tashmë të dënushme edhe me rezoluta nga Bashkimi Evropian. Tre çështje qëndrojnë këtu. Në radhë të parë, shikohet një arrogancë, kur nga kjo skem po të rriqen edhe ato pak vende të cilat me kërkesë të Bashkimit Evropian e kam parë si një veprim jo të përshtatshëm, dhe kjo tregon vazhdimsinë e arrogancës së qeverisë shqiptare në raport me Bashkimin Evropian, por edhe atë perspektivë që ata duan ta largojnë Shqipërinë sa më larg nga Bashkimi Evropian. Së dyti është çështja që rrezikon sigurinë kombëtare, por edhe të rajonit dhe të vetë Europës, për arsye se përfituesit e kësaj skeme janë qytetarë nga vende të ndryshme të botës që nuk kanë dhe ndajnë të njëjtat vlera me Bashkimin Evropian. Dhe së treti, që rrezikon çështjen e riparjes së lëvizjes lirë të qytetarëve. Ju faleminderit. Me që ambasadori e mbylli me lëvizjen e lirë të qytetarëve, kjo çështja e pasaportave të Art apo të Florinta është sipas koncepteve të tij të Ballkanit të hapur, ku ka rëndësi që ata që janë në krye të këtij procesi kuptohet që ky është ambicia e tjetrit, që është në krye të procesit tonë në rajon, të krijojmë për veten e tyre sa më shumë mundësira dhe hapësira për përfitime ekonomike, për përfitime financiare, në kurriz të vlerave europiane, në kurriz të sigurisë kombëtare, të sigurisë europiane, që është i detyrim i një vendi që dëshiron seriozisht të antarësohet Bashkimin Evropian. Nuk është herë parë që Bashkimi Evropian ka ngritur shqetësim, sepse kjo është tentativë e hershme, të cilën unë kam kundërshtuar shumë qartë prekohësh edhe në detyrën e presidentit të Republikës, por si që a thash, ky duke qënë se është një proces largimi dhe këtë, a i e di më mirë se kësa kushdo tjetër, pa dyshim që përpiqet të përfitoj personalisht për veten e ti dhe për klanin e ti, pra të enturajin klientelistë dhe korruptiv, sa më shumë, dhe kjo është një nismë për të bërë marveshje me persona të cilët kam para dhe të cilët dëshirojnë të pastrojnë apo dëshirojnë të përfitojnë nga pozita që ka Shqipëria, qoftë si një vend antar i NATO-s, qoftë dhe si një vend i mundshëm nesër për të antarësuar Bashkimin Evropian, që të marri pjesën e tij, ashtu sikurse ishte edhe nisma e portit Durrësit, se ajo është një nismë anti-europiane, sepse është një nismë që thyen marrëveshjen e stabilizim asocimit, ashtu si kurse edhe këto tendera që ka njësur me vrap këj me kosto nga 26 milion euro për kilometri katror, të cilat bëhen duke fajsuar gjë e Bashkimin Evropian se është nga dalt në procedurat e ti, sepse këj nuk do fondet evropiane, sepse ato kanë standartet shumë me integritet, edhe ku nuk përjashtohet dot procedura dhe ata kanë procedurat e tyre dhe konkurimi. Kështu që ky nxiton që të fusi shqiptarët në borxhe dhe të marri sa më shumë përfitime të tjera me shpresën që do të ikë dhe do të ketë një amnisti dhe përveç atyre përfitimeve nga kartela e shëndetit që e kam thonë edhe më përpara që e shpreson, por të jetë i sigurt që do të përgjigjet për gjithçka deri në një. Dhe jo vetëm ai që s'ka ku ikën, po asnjë nga ata nuk ka ku ikën. Përkundrazi. Jo vetëm ata, po edhe lekët që kanë nxjerr jashtë Shqipërisë do të vinë në Shqipëri, do të riadresohen në shërbim të popullit të Shqipërisë. Faleminderit.